Përshëndetje nëse klasës së 6, ora e sot me mësimori do të jetë monarkia franceze si model i absolutizmit. Çfarë do të mësojmë mësimin e sotëm? Nga nisi bërthama e krijimit të monarkisë franceze. Cilat ishin modelet e krijimit të shtetit kombëtar francez? Personazhet më të rëndësishme në themelimin e shtetit francez. Luigi 6, Luigi 9 apo Jeanne d'Arc? Mbretëri që u bën model i absolutizmit në Francë, si dhe zhvillimi i luftës 100 vjeçare dhe pasojat e saj në themelimin e shtetit francez. Të shikojmë pak se si ishte rruga e krijimit të shtetit francez. Rruga e krijimit të shtetkombit në Francë ndodhi më ngadalë se në Angli, një proces më i ngadalt dhe më i gjatë. Mbreti në Francë zotëronte një territor shumë të vogël, përrreth Parisit dhe Oreanit. Ndërkohë që baronët francezë hynin shpesh në luftë me njëri me tjetrin për të zgjeruar territoret. Pas dobësimit të bujqësisë dhe kalimit të popullsisë në qytet, u rrit edhe roli i mbretit. Të shikojmë pak në këtë hartë territorin ku ushtrimet e reja franceze. Dhe në ngjyrë të blujt më të errët është territori fillesës së shtetit francez, territori mes Parisit dhe Orleanit. Dy modelet e themelimit të shtetkombit francez ishin mposhtja e aristokracisë fisnike vendase, si dhe luftra kundra pushtuesit anglezë. Në modelin e parë, kjo mposhtje e fisnikrisë vendase u realizua në disa mënyra të përdorura gjatë periudhës së mesjetës, si ishin martesat, aleancat, mungesa e trashëgimtarëve, luftrat e të tjera. Ndërsa, përsa e përket luftës për çlirim, u zhvillua kryesisht ndaj Anglisë me luftën e famshme 100 vjeçare, që nisi në vitin 1337 dhe përfundoi në vitin 1453. Vendosmëria e francezëve në këtë luftë dhe sidomos figura e Jeanne d'Arc ndikoi në përfundimin me fitoren të kësaj lufte, si dhe me krijimin e shtetkombit francez. Ndërkohë do të shkojmë dy mbretër të rëndësishëm me rolin e tyre parësor në krijimin dhe zhvillimin e shtetit francez. Luigi 6, i njohur ndryshe si Luigi i Madh, ishte ai mbreti i parë që nisi forcimin e autoritetit të mbretit, dhe rruga e tij u ndoqi nga pasardhësit e mëvonshëm në fronin e Francës. Dhe gjithashtu Luigi 9, i njohur ndryshe si Luigi i Shenjtë, i cili ndërmori disa masa të rëndësishme, si hartimi i ligjeve, vendosja e një monedhe të vetme në Francë, organizimi i gjyqeve mbretërore, si dhe moslejimi i ushtrive private, ushtrive të kalorëzve dhe feudalve të mëdhenj francezë. Në këto dy figura do të shikojmë dy personazhe të sapërmendur. Luigi 6, pra si thamë, ndryshe u quhet Luigi i Madh i Francës, dhe Luigi 9, ose i quhetur ndryshe si Luigi i Shenjtë i Francës. Por nuk ishin të vetmit. Në rrugën e themelimit dhe zhvillimit të shtetit të Francës, kemi të tjerë mbretër shumë të rëndësishëm, të cilët morën përsipër në themelimin e një monarkie absolute franceze. Do të përmendim Filipin e 4, ose i njohur ndryshe si Filipi i Bukur. Ai thirri përfaqësuesit e shtresave në Francë për të krijuar një përfaqësi, një model parlamenti në Francë. Por ndryshe nga Anglia, këtu përfaqësia do të thirej vetëm kur dëshironte mbreti. Dhe gjithashtu, në Francë, ndryshe nga Anglia, ku ekzistonte Magna Carta, nuk kemi një dokument i cili kufizon pushtetin e mbretit. Dhe kjo është arsye që Franca u bë modeli i monarkisë absolute, ku pushteti i mbretit ishte i pakufizuar. Por ndërkohë Filipi i 4 nuk do të jetë vetëm mbret që rriti modelin e monarkisë absolute franceze. Personazhi më i famshëm i monarkisë absolute franceze do të jetë Luigi 14, i njohur ndryshe si mbreti diell, po për të cilin ju do të mësoni në mësimet e tjera në klasën e 7. Rol parësor në themelimin e shtetit francez luajti lufta 100 vjeçare. Me vdekjen e mbretit të Francës, Karlit të 4, në vitin 1328, Franca nuk ishte një pasardhës në rrugën mashkullore për të bërë mbret. Kështu, duke vijuar në këtë rrugë,
në rrugën mashkullore të pasardhëve, u zgjodh një afër më i mbretit, Filipi i 6 të bësh mbreti i Francës. Ndërkohë, në vijën femërore, personi më i afërt për të bërë mbreti i Francës ishte Eduardi, mbreti i Anglisë. Ai synonte që Anglia dhe Franca të bashkohen së bashku në një shtet të vetëm. Por në këtë aspekt hasi kundërshtinë e Francës. Dhe kjo ishte arsyeja që lindi lufta 100-vjeçare, e njohur si lufta më e gjatë në botë, e cila zgjati 116 vite, por në histori e njohim me emrin lufta 100-vjeçare. Fillimisht Anglia ishte parësore dhe ishte më e aftë në betejat e zhvilluara. Por duke nisur nga viti 30 të shekullit të 15, ishte Franca që mori rolin parësor në këto beteja dhe ku evidentua figura e Jeanne d'Arc, e cila u bën nismëtarja e luftimeve të ashpra dhe pse vetëm 17 vjeçë mori përsipër drejtimin e ushtrisë franceze në luftë ndaj Anglisë. Dhe ja ku kemi Jeanne d'Arc, personazhi kryesor i luftës 100-vjeçare për francezët. Vetëm 17 vjeç ajo drejtoi ushtrinë franceze, duke pasur betejë të fituara dhe të humbura. Jeanne d'Arc kap robën e betejës dhe u shit anglezëve, të cilët e dënuan me vdekje. Vdekja e saj u bën në qytetin e Rouenit me një djegje në turnin e druve përpara një turme prej rreth 10.000 vjetësh. Por vdekja e Jeanne d'Arc nuk e pengoi. Përkundrazi, e zhvilloi edhe më shumë luftën dhe reagimin e francezëve, të cilët arritën ta mbyllin me fitore këtë luftë. Në fund të këtij mësimi, kemi përgatitur disa pyetje, të cilave ju duhet të jepni përgjigje në shtëpi. Ku nisi bërthama e krijimit të shtetit të Francës? Cili ishte roli i mbretërve francezë në krijimin e monarkisë franceze? Ti marrim me çanti, cili ishte roli i Luigi të 6, i Luigi të 9 dhe i Filipit të 4 në krijimin e monarkisë absolute franceze? Bëni dallimin mes themelimit dhe zhvillimit të monarkisë angleze dhe asaj franceze. Si u zhvillua lufta 100-vjeçare? Cili ishte roli i Jeanne d'Arc në këtë luftë? Si dhe roli kësaj lufte në themelimin e shtetit francez? Kjo e fundit është detyra juaj e shtëpisë. Kështu përfundojmë të mësim, miru pafshim dhe shihemi në mësimet e tjera.